Mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Burri zgjohet nga koma dhe hutohet kur zbulon se ka një vajzë të vogël që nuk e mban mend. Ja se çfarë ndodhi më tej me të. Lindja e një fëmie është një rast i rëndësishëm, është një moment i ndryshimit të jetës që prindërit shijojnë në jetën e tyre. Etherit e përkushtuar të cilët nuk janë në gjendje të jenë në dhomën e lindjes kur fëmia e tyre lind, duan përditësime të vazhdueshme. Edhe nëse nuk janë në dhomë, ata kurrë nuk harrojnë momentin kur ata janë bërë prindër përveç rastit kur ata nuk rikujtojnë asgjë. Gjë e fundit që 27 vjeçari John Lancaster kujton është se po shkonte në spital me gruan e tij Erikën. John Lancaster kujton se do të shkonte në spitalin e Karolinës së Veriut në, në janar për të marrë trajtim për atë që besonte se ishte një ftoje e keqe. Më kujtohet që kisha një koll dhe po shkoja në spital në qytetin Elizabeth, thot John. Kolla e bezdishme ishte vetëm një simptom e një shqetësimi shumë më serioz shëndetësor. Mjekët e kuptuan se kishte pneumoni, së bashku me një gjendje të zemrës kritike dhe të rrezikshme për jetën. Tek të moshuarit mund të zhvillohen këto simptoma, por shumica e rinjve nuk kanë asnjë ide rreth tyre, tha doktor David Baran. John u diagnostikua me kardiomiopati jo kompakte ventrikulare të majit. Gjendja rezulton në zemër që ka një aftësi të zvogëluar për të pompuar gjakun, si dhe çështjet me sinjalizimin e saj. John ishte më i sëmurë se sa e kuptonte dhe mjekët e vunat të në një kom mjekësore. John unë bajt në koma, kur pas disa ditve të para, Erika lindi vajzën e tyre Kimber. Ishte e vështirë lindja pa të, nuk përshkon të ashtu si që duaj, tha ajo. Fosh një lindi në 24 janar dhe ishte mjafte shëndechme. Operacioni John u krye më vonë po atë ditë. Pas 18 ditësh në gjendje kome, John u zgjua në sytë e gruas e ti dhe fëmijës së ti dhe sa po lindur, dhe a i ishte pak i hutuar. Isha aty ditën e parë që e jo hoqëm nga makinerit dhe kjo ishte mrekullueshme, tha doktor Baran. Ai pa gruan dhe fëmijën e tij, por ishte i hutuar. Ai nuk e kuptoi shumë dhe i dukej ëndërre çuditshme. Jon ngadalë u pajtuam me gjithçka që ndodhi dhe papritur ndjeu një frym vlerësimi dhe gëzimi. Shëndeti i tij ishte përsëri në rrugë të mbar dhe tani ai ishte babai një vajze të bukur. Ata shpëtuan jetën time dhe kjo do të, të thot shumë, tha Jonin përlotur. Un jam duke u përpjekur për të mirën time dhe të mos qajë tani. John tha se vajza e tij e përsa lindur dhe gruaja e tij janë frymëzimi ti i tij që ai të shërohet dhe të largohet nga spitali. Bajtja e vajzës së tij të përsa lindur për herë të parë ishte më e mirë se çdo i latsh në këtë botë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.